Organizata e vendeve eksportuese të naftës vazhdon të mëshoj faktit se kërkesa botërore është në rritje dhe se diçka e tillë do të ndihmojë në stabilizimin e çmimeve pra nivelit të 55-56 dollarëve për fuqi gjatë 2 muajve të ardhshëm. Këto komente nga OPEC vijnë në një kohë kur spekulimet për hendekun ofertë-kërkes kanë arritur majën. Disa parashikime nga tregjet flasin për një rritje galopante të prodhimit në Shtetet e Bashkuara, që do të çojë çmimet drejt një rëni të lirë, pra nivelit të 20-30 dollarëve për fuqi. Delegati OPEC u shpreh se kërkesa globale po rezulton më e fortë se parashikimet, sidomos gjatë 3 muajve të fundit. Gjithsesi, OPEC me në krye Arabin Saudite vazhdojnë të rrisin prodhimin e tyre drejt shifrave rekord, duke u justifikuar me faktin se kërkesa është në rritje. Vetë Arabia Saudite pritet të rrisë prodhimin gjatë muajve në vijim, mbi nivelin aktual të 10 milion fuqive në ditë, duke synuar të ruaj kuotat e tregut. Lajme jo të mira vijnë për tregun nga Kina. Sipas të dhënave më të fundit, vendi ka rezervat e naftës plot, duke sinjalizuar një rënje drastike të importeve për vendin e dytë më të madh konsumator të naftës në botë.